Nisemi të dashur, kështu përmenduan edhe materialet të cilët i kemi përgatitur për juve gjatë kësa jave, mirë po nuk ka përfunduar gjithë shka, pa e para dhe rubrikën e fundit të patonat e kësa jave. Se me kë jemi marë këtër dhe kush bën pjesën to, i shrojmë në vazhdemi lajmet një nga një. Pas një periudhe të gjatë pushimi, Adelina Tahiri është rikthyer punës dhe këngëtarja po përgatitet për një krijim të ri muzikor. Kënga e cila është shumë afër finalizimit, titullohet Dale ka dale dhe shumë shpejt do të hyjë në fazën e xhirimeve. Projekt të fundit këngëtarja Tahiri ka këngën Më mirë pa ty e publikuar 2 muaj më parë me mbi 1 milion klikime. Periudha e ngrohtë u përcoll me tinguj të ndryshëm muzikor nga artistët tanë. Singla të shon, por edhe bashkëpunime, e bën verën edhe më tërheqshme. E një prej tyre ishte kënga Na Edina, Në mes të Samantës dhe Gent Fatalit. Por këngëtarja Karavela, njësoj pritet ta kaloj edhe vjeshtën. Privé mëson se Samanta është në përgatitje të dy projekteve muzikore. Njëra do të jetë e stilit reggae dhe tjetra reggaeton. Kjo e fundit pritet të publikohet shumë shpejt, derisa detaje të tjera ende nuk janë zbuluar. Dyshja e sukseshme Blond & Drill duket se e zaptuan 2016-ën, përveç se sollën goxha projekte muzikore të cilat patën rezultat cilësor, ata kishin edhe mbrëmje të shumta. Pas këngës Rambo, Blond & Drill janë siguruar të sjellin një tjetër produkt interesant. Kënga e cila supozohet të titullohet Rrugës ka një frymë ballkanike, gjithsesi të stilit grek. Videoklipi i kësaj këngë është xhiruar në Ulqin në periudhën e njëjtë me Rambon, por që protagonistët Blond & Drill nuk kanë dashur ta lansojnë në të njëjtën kohë. Rrugës pritet të publikohet mbas një jave. Këngëtarët Nartel dhe Robert Berisha i kanë bashkuar forcat në muzikë për të sjellë projektin e tyre në mënyrën më të mirë të mundshme. Produkti është i Nartel, derisa Roberti do të jetë mysafir, me që rasti është besuar refreni i këngës. Ende i pa titull, ky projekt do të publikohet brenda këtij muaji. E Roberti, përveç këtij bashkëpunimi, është i angazhuar edhe në singëllat e tij e gjithashtu në të tjera bashkëpunime. Këngëtari Seven Saraci është në përgatitje të dy projekteve të reja, madje që të dyja kanë lidhje me njëra tjetrën. Ai është në fazën e xhirimeve, me që rast punën ja ka besuar produksionit Imagine. Besohet se në fund të muajit shtator dhe në fillim të tetorit të lansohen në treg. Kujtojmë se projekti i fundit i këngëtarit është kënga çdo ditë. Ishte kjo tëra që kemi përgatitur për ju miqtë të dashur, unë ju lënë në vazhdim me programet e Klan Kosova, duke lënë sërish ta kem të shtu në ashme në të njëjtin vend dhe në të njëjtin kohë, ju mos harojnë të jeni pjesë e jona për mes faqes tonë në Facebook me Prive Klan Kosova, gjithashtu edhe kanalit tonë zyrtar në YouTube me po të njëjtin emër dhe portalin sa i përket më të rejave të artistëve apo fytyrave tona publike prive.al. Faleminderit juve, faleminderit sponsorëve tanë, ata janë Vala Forgji dhe Uji Dumdum, takohemi sërish javën që vjen. Natën e mirë dhe mirë mbetje.